Dhe mund t'ju them këte, se ne artistët të njërë në qelit të tilë, që ka një të kaluar, të hidhur, të shkaktuar nga organizimet negative, politike, komuniste. Mund t'ju them nga pozita ime, do më thënë, nuk e kuptoj se duhet tash ne edhe më tutjet kemi detyra të ditës drejt qëllimeve politike. Ate që tha edhe zonja, do më thënë, avangarde e mendimi të shëqërisë është gjithmonë artistet. Në këtë kuptim po, por t'ju them se këtu nocioni, artisti angazhuar në këtë nënqel dhe nënqelin e shteteve bloku të lindjes, e kemi kuptu që a i ka pas detyra të caktuara. Financoj jetën e ti. Nga njerë ndodhe dhe që qështje sociale që të jenë të lidhra me artistin dhe me shtetë. Dhe me thamë, pikrisht erdhëm në atë, do thotë, në atë segmentin e kësaj lidhje që gjithë artistët janë të interesuar të dinë. Ne dim se varemi prej mundësive, do të thotë, materiale që ofron shteti, që artisti kërkon, do të thotë që për një krijim të kushteve mos të kushtohet nga shteti. Comment rester indépendant quand c'est l'État qui nourrit l'artiste? Si duhet që të mbetemi i pavarur nëse shteti duhet të financojë artistin? Ne gjithmonë shpresojmë se do të arrijmë një shoqëri, do thot demokratike, një nivel demokratik aq të lartë që shteti të krijon kushte të mira të organizimit të mirë kulturor pa e kushtëzu artistin. Dhe unë këte që e përmenda me Pierre Bulezi nuk di sa e një dakord, por lidhur me Irkamin, unë mendoj se është një shembull ekzemplar se si duhet shteti të ndihmon, të ofron, por të alen artistin të artistin e madh, do thotë si që ka qenë Bulezi, të realizion vizionet. A janë të përgatitura kulturat e mëdha tash në Evropë që të bashko egzistojnë me demokracitë? Do thotë është një çështje e diskutueshme. Është në kuptimin se ne që kemi një pjesë të jetës të kaluar si krijues në një sistem jo demokratik, është vërtet edhe për ne do tjetë pytje e vërtet se a kemi mbetur do thot të pacenuar. Ne do të gjejmë një përgjigje pozitive në dobit të kulturës tonë në kuptimin e organizimit të një jetë kulturore të shëndosh, duke e pasur parasysh, duke e shfrytzuar përvojën e keqe në kuptimin e mirë, do thot të fjallës, të organizimit të ri. Sepse arti është disi ka qenë barë shoqërisë vazhdimisht. Unë këtë rast jam pak ma pesimist. Unë mendoj se tek tash më duket se për shoqërinë kultura është peshe madhe dhe më vjen keqe e them këte. Në realitet ka indikacione që tregojnë do thotë se shoqërisë i duket do thotë atë për investimet në komoditet në lloj luksi. Duhet të them atë që thash, kemi përvojë të organizimeve të ndryshme të jetës kulturore do thotë në këtë vend apo e them se në një organizim tash të ri që jemi duke krijuar është në një anë vërtet se shteti, politika nuk ndërhyjnë negativisht në punën e artistit. Por, në anën tjetër, ajo që më bën vërtet të brengosem është indiferenca e madhe ndaj asaj që sot artisti krijon. Do me thonë, sot mund të shkrush keq, mund të shkrush mirë, do thotë nuk ke reagim të shtetit. Rrjedhimisht se nëse do thot një artist shquhet, çfarë do jamie? Në qoftë se vepra e re lind në mesin ton, duhet ta ketë
të përcjellur lutjet e përcjellur nga kujdesi I shtetit për promocionin e tij. Në të cilën ne I themë se kjo është kulturë franceze, por kjo ky rezultat e kanë ngritur kulturën tonë, duke I falendëruar personalitetet artistët nga vende të ndryshme që kanë ardhur në Francë të jetojnë dhe të shprehen me artin dhe të punojnë në atë aspekt. Çështja e do thotë mondializimit apo do të thonë është një çështje jashtëzakonisht e ndihshme në e sotme dhe aktuale jashtëzakonisht. Unë mendoj se komunikimet e mundësitë e komunikimit që ofron koha re parimisht janë të mira, por problemi krijohet pikrisht me këtë me këto mundësi të mëdhaja të komunikimit. Por, duhet gjithashtu shiquar edhe anën tjetër të do thot, reziku që ekziston me këtë komunikim, intensitet të madh të komunikimit. Reziku është që të humbin identitetet e kulturave të vogla. Këte që tha zonja këto shembuj që janë të tila, duhet pasur parasysh se kultura franceze është tejet e fort dhe tejet ka do thot, veqërit e veta dhe I përbalon këto komunikime, ndërhyrjet e mdhaja që bëhen brenda për brenda sajës. Nuk rrezikohet. Në fakt, les relations entre l'état et l'art, relacionet në mes të artit dhe shtetit, ne peuvent pas être les mêmes. Nuk mund të jenë të njëjta. Dans les états anciens ku, et les états jeunes. Në shtetet e me një traditë të vjetër dhe në shtetet që janë duke kryuar në krye më sipër dhe nous avons un état ancien qui n'a donc plus besoin. Një shtet të vjetër I cili nuk ka nevojë më d'être renforcé, de chercher des appuis. Që të jetë më tepër I forcuar apo. Donc je crois que en revanche l'art est toujours fragile. Besoj që në anën kundër të arti është përherë shumë I ndihshëm. Il n'est jamais donné, il n'est jamais sûr. Dhe kur nuk është il va survivre. Është vërtet që ai mund të mbijetoj apo nuk ka garanci që ai mund të mbijetoj në të ardhmen. Ne kemi një shtete të ndryshme që kanë pasur një civilizim shumë të madh artistik dhe janë zhdukur sot. Et même la France qui a une po ashtu, ancienne tradition culturelle. Franca që ka pasur një traditë të madhe kulturore. Arti I saj nuk është në një strehim të sigurt. Et donc je crois que shto që il ne faut jamais nuk duhet kur sous-estimer, baisser la garde. Që të nënçmohet detyra e le devoir d'état. Et çdo shteti në lidhje me artin. D'être le soutien permanent. Që ta përkrah për herë. Convaincu. Artin dhe që të besoj në atë aspekt, që të besoj në kulturë dhe në artistët, atë që thash më herët, në një qëllim të përbashkët, duhet që I të jetë për të gjithë njerëzit, deri më I thjeshti në mesin e gjithë shoqërisë, çdo njeri ka rëndësinë dhe duhet të shikoj gjërat ashtu si janë, lidhe me kulturën. Dhe nuk duhet të themi që si a ime do të ishte se do të dëshiroja në të vërtetë që arti, kultura dhe politika të mos takohen. Me gjitha te, nësa ato takohen, do të të puqen, atëherë, unë mendoj se është mirë që në këtë takim, se cila të arruen misionin e vetë themelor, arti të arruen nivelin e saj, do thotë aqë maksimalisht sa është e mundshme, të arruen karakterin e vetë, dhe në anën tjetër politika të kryen misionin e vetë të krijimit të kushteve pozitive për artistin dhe për kulturën e përgjithësi.